21 shkurti do të finalizojë ngritjen e KZAZ-ve për zgjedhjet vendore të 8 maj 2011. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka paralajmëruar pas dy shtyrjeve nga fati përcaktuar në ligj 8 shkurti se do të jetë mbledhja 21 shkurti të cila do të vendos për ngritjen e KZAZ-ve për zgjedhjet vendore të majit. Ndërkohë Partia Socialiste si dhe aleati asaj PPDN, megjithse kanë kaluar 2 javë nga fati limit për dorëzimin e emrave të komisionerëve të tyre në institucionin e administrimit të zgjedhjeve, nuk i ka dërguar ende emrat, edhe pse KQZ më datë 21 të hënën do të miratojë ngritjen e KZAZ-ve me ose pa propozimet e PS-s. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Arben Ristani i ka bërë thirrje forcave politike të respektojnë ligjin zgjedhor dhe të propozojnë komisionerët. Në të kundërt ka paralajmëruar se do të jetë organi zgjedhor i cili do të vendosë vetë ngritjen e 66 KZAZ-ve, duke emëruar anëtar të shoqërisë civile, siç janë studentët dhe mësuesit. Shkak për këtë paralajmërim të KQZ-s është bërë refuzimi që Partia Socialiste si dhe PPDN po i bëjnë këtij procesi, duke mos dorëzuar emrat e komisionerëve. Sakaq Partia Demokratike si dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë dërguar emrat e komisionerëve për zgjedhjet vendore të 8 majit. Zgjedhjet vendore kanë nxitur edhe reagimin e ndërkombëtarëve. Pak ditë më parë në një thirrje të hapur kreu i SBS në vendin tonë kërkojnë nga dy subjektet politike që të japin kontributin e tyre për mbarvajtjen dhe zhvillimin e zgjedhjeve vendore, duke marrë në konsiderat edhe propozimet e OSBE-ODIR.